si kanë marrë emrat ditët e javës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Java është një periudhë prej 7 ditësh me të cilën shumica prej nesh rregullojnë oraret. Nga puna në shoqërim, ditët tona I kemi të organizuara nga hëna deri të dielën. Por a keni menduar ndonjëherë se si u emëruan ditët e javës? Java 7 ditore, shumica prej nesh e organizojmë jetën tonë në bazë të kohës. Ditët, javët, muajt, vitet, eti janë baza e menaxhimit tonë të kohës. Por a keni pyetur ndonjëherë pse javët kanë 7 ditë? Origjina e javës 7 ditore, historia e javës 7 ditore mund të gjurmohet në kalendarët e sumerve të lashtë dhe më pas të babilonasve. Ndikimi I hënës në javën 7 ditore, këta kalendar bazoheshin në fazat hënore. Në thelb, duhen rreth 7 ditë që të ndodhë një cikël. Me fjalë të tjera, gjatë kësaj periudhe, hëna kalon nga një fazë në tjetrën. Në vitin 321 të erës sonë, perandori Konstantin e konvertoi kalendarin romak 8 ditor në javën 7 ditore. Si emërtuan romakët ditët, kur ishte fjala për emërtimin e ditëve të javës, romakët përdorën emrat e 7 trupave qiellore. Romakët organizuan javën nga e diela në të shtunë dhe I emërtuan ditët në atë rend specifik. E hënë dies luna, dita e hënës. E mërkur, dies mërcuri, dita e mërkurit. E ejntën, dies jovis, dita e jupiterit. E premtën, dies veneris, dita e venusit. E shtunë, dies saturni, dita e saturnit.